Já fala deste ministro Iveto, se tani mendon basi i ka zhytur kolekteve ish ministra drejtor në baltën e paligjshmërisë. Duke u thënë firmosni ju, s'ka problem se është shkelet ligjit se umbroj unë, se spakun e kam unë, se drejtsin e kam unë, se me goni gallut i kam unë, ju vazhdoni. Edhe tani që nga presioni i fakte që kanë nxjerr opozita dhe ka denoncuar opozita, ai dëshiron të fitoj sa më shumë kohë për të shtyrë agoninë e vet, edhe i hedh shokët një nga një e ilëshon. Po edhe ata thonë, si ishim ne kaq të fuqishëm, sa ta bënim këtë aferë kaq të madhe. Sigurisht që ai s'bej kurrë pa kryeministrin. Të kalosh 17 vendime qeverie të paligjshme në brenda një dite është një akt vandal që shkatron gjithë mënyrën e funksionimit të qeverisë edhe të shtetit për një projekt kaq të rëndësishëm ku kemi të bëjmë me shumë elementë, që nga elementët e mjedisit, që nga elementët që kanë të bëjnë me standardet europiane që duhet parafrojë Shqipëria edhe në këtë fushë të menaxhimit të mbetjeve dhe është totalisht kundër tyre, e deri edhe tek aspektet ligjore dhe çdo gjë tjetër.